Alda Klosi, ish shefja e kabinetit Arben Ahmetaj, është arrestuar pas dëshmisë se ish pastruese së saj, Rozeta Dobi, e cila I vodhi mbi 500.000 euro kesh dhe bijuteri me vlera të mëdha. Mbi Klosin rëndojnë tre akuza: ajo e pastrimit të parave, mos deklarimi pasurisë dhe deklarimi rrem para policisë. Ndërkohë që kanë kaluar 48 orë nga prangosja e saj, Aldës I është kërkuar të bashkëpunoj me drejtsinë për të zbardhur emrat e pronarit dhe burimit real të krijimit të shumës financiare prej gati 600.000 euro. Këtë shifër, Alda Klosi e mbante në banesën e saj ku jetonte, në kompleksin Orion Konstruksion, që ndodhet tek rruga e Kosovarëve në Tiranë, aty ku punonte dhe Rozeta si pastruese dhe që e grabiti. Pas arrestimit, Klosi ka kërkuar ta lironin duke pretenduar se izolimin në burg e kishte tmerr dhe I përkeqësonte shëndetin. Ndërkohë, në orën 3 të natës së të shtunës, Alda Klosi është shoqëruar nga policia në ambientet e urgjencës pranë qendrës spitalore Nën Tereza. Mjekët në QST kanë konstatuar se Klosi kishte tension të lartë, duke sjell anomali dhe çrregullim të imunitetit shëndetësor. Klosi është nënshtruar disa analizave mjekësore dhe pas konsultimeve të mjekëve, bluzat e bardha vendosën që Alda Klosi të shtrohej në spital, teksa sot pritet që në ambientet e spitalit të paraqitet prokuroria dhe gjykata për caktimin e masës së sigurisë arrest në burg për Alda Klosin.